Kanë qenë regjizorët me Vlan Shane dhe Kiço Londo të parë që bën të pamundur që Genci të merrte të ndihmën e parë mjekësore në kohë, pas goditjes në trumë mbrëmjen e së shtunës që lan pas. Siç zbulon aktora Eni Jani në një status mirënjohje të saj në rrjetet sociale, këngëtari Flori Mumajesi është një ndër artistët që nuk e ka kursyer ndihmën e tij. Genci, me Zotin para dhe me gjithë dashurinë e njerëzve, ne të dy do të kemi një rrugë të vështirë përpara. Por ashtu siç duket, sepse shumë njerëz me bujarinë e tyre e kanë bërë të mundur që këtë rrugë ta kemi të përballueshme. Prapë, jemi vesh me të bardhë, dhe të në gjithë. Edhe gradi mori të gotën, gëzuar me qera fjallë. Gëzuar, gëzuar. Edhe piju pak u pikoj. E po pikoj, më po më ka thëmë baba i vishë në bluzë në gjyrë gjellë. Si më të jetë në bluzë në gjyrë gjellë? Po me bizejle, me gjithë. Dhe në fund, Flor Mumajesi e dishtu të më thuash pse. Por nuk mundëm të mos ja them të gjithë njerëzve se ke një zemrë Flori, ka shkruar ajo. Faleminderit për atë mbështetje zemre që nga momenti i parë të dashur miq, të njohur dhe të panjohur. Sidomos ju të panjohur që madhështinë e Gencit e sollë taj që ngrohet tek unë me respektin e simpatin për të, thot më te aktorja. Kylie Jenner dhe Timothy Chalamet mund të jenë ndarë për ende nuk kanë informacionet të sakta. Burime për të më zë thonë se dyshat e cilët vetëm për shkak se nuk janë parë bashkë në publik, nuk do të thotë se janë ndarë, thuhet se gjithçka është mirë mes të dyve dhe se çdo raport për ndarje është i rrem. Një burim pranë çiftit paralajmëroi fansat të mos besojnë gjithçka që lexojnë në rrjetet sociale. Wow. Sigurisht që gjërat kanë qenë mjaft të fshehta mes çiftit, ndosë ata filluan lidhjen në prill. Kylie aso koha u pa në shtëpinë e aktorit të famshëm dhe pas asaj u shoqërua vazhdimisht me njëri tjetrin. Ata shihet se dëshirojnë të mbajnë marrëdhënien e tyre larg vëmendjes së publikut. Romanca e re e Kylie vjen disa muaj pas ndarjes nga reperi Travis Scott, me të cilin ka dy fëmijë. Ata kanë një vajzë të quajtur Stormy Webster dhe një djalë. Dafina Zeqiri nuk është në gjendjen e saj më të mirë. Artistja me sa duket është e sëmurë, për këtë shkak nuk mund të jetë e pranishme në koncertet që kishin planifikuar për të. Menaxheri i artistes nda publikisht lajmin se për arsye shëndetësore Dafina nuk mundi të performojë mbrëmë në pej. Kërkoj falje për mungesën në pej sonte për shkaqe shëndetësore. Ju premtoj që shumë shpejt do t'ju sjellim një super show për ju e juaja Dafina. Ka lajmëruar artistja dhe menaxheri i saj në rrjetet sociale. Kujtojmë se këngëtarja ka qenë pjesëmarrëse në një turne në shumë qytete të Kosovës dhe Shqipërisë. Bujtë madhe bëri ndarje saj me DJ Gig, i cili e shoqëronte në çdo performancë. Kryeministri i Kanadas Justin Trudeau dhe bashortja e tij Sophie Gregor janë ndarë pas më shumë se 18 vitesh bashkë. Zyra e kryeministrit të Kanadas në një deklaratë bëri me dije se çifti kanë nënshkruar marrëveshjen e ndarjes. Ata u martuan në Montreal në vitin 2005 dhe kanë tre fëmijë së bashku. Raportohet se ky vendim ka ardhur pas një procesi të gjatë të diskutimeve të vështira mes tyre. Çifti bëri një ftimë një javë pasi Trudeau zbuloi një organizim masiv kabinetit në një përpjekje të rritur pasurinë e Partisë së Tij Liberale, e cila është prapa në sondazhe. Nimësit thanë se ishte vendosur për të udhëhequr liberalët në zgjedhjet e ardhshme, të cilat duhet të mbahen deri në tetor 2025. Sofia dhe unë dëshirojnë të ndajnë faktin se pas shumë bisedave dhe më thënë se të vështira, ne kemi marrë vendimin për të ndarë, tha kryeministri kanadez në Instagram. Të martën shteti i Zvicrës festoi ditën kombëtare të pavarësisë si një ditë se kjo u ndërrua edhe në Kosovë me një organizim nga ambasada zviceriane. Mes shumë të ftuarve prezente në këtë ngjarje kanë qenë dhe prindërit e yllit shqiptar me famë botërore. Vera dhe besnik Ora publikuan në rrjetet sociale disa imazhe nga vizita e tyre përbashkët në këtë organizim, ku mes të tjerësh janë takuar edhe me figura të rëndësishme shtetërore. Dhe disa prej fotografive që çifti ka ndarë me ndjekësit e tyre në Instagram, ata përshëndetën dhe kryeministin Albin Kurti dhe gruan e tij. Hey dad. You have a filter on, let me see. Oh. Wow. Urime ditën kombëtare Zvicër, faleminderit që na keni ftuar zonja dhe zotrinj ambasador, dhe për këtë ditë të mrekullueshme ju urojmë më të mirat në të ardhmen, ka shkruar babai i këngëtarës. Prindit e këngëtarës shqiptare kanë në pronësi një shtëpi në Prishtinë dhe një tjetër në Ulqin dhe vizitat e tyre në Kosovë janë të shpeshta.